Edi Rama në fakt kur erdhi në pushtet në 2013, në vitin cilët ju i referoheni për numrin e studentëve, ndërmori një reformë të thellë në atë kohë kundër universiteteve si vitrinat. Edi Rama ndërmori artificialism... një akt sharlatani, ai përzgjodhi një të quajtur ekspert me cilin tentoj të punon të një projekt që u personalisht qeveria e më pashme kishte studiuar 2 vite me radha të projekt me bankën botërore, por e kishte gjetë të papërshtatshëm për Shqipërinë. Edi Rama faktikisht e përdori atë projekt thjesht për të cunguar dhe për të dëmtuar arsimin universitar, për të vendosur kontrolin e tij të plot në përmjet bordeve mbi universitetet e vendit dhe për të kufizuar hyrjet në përmjet tarifave. Kështu që ajo reforme vërteta është mbeti në stadet fillestare, u diktua tërsisht nga valigjet me euro që universitetet private i dorzuan Edi Ramës, dhe ai nërpreu doktorimin dhe gradimin në universitetet publike duke i lanë këtë favor universitetet private, thuhet se ndashin shumë më dha.